Alp Telekomi forcon në bashkëpunimin me Telecom Italia Sparkle për projektin e titullit e kabullit të fibrave optike mes Barit dhe Durrësit. Mendimin e këtij projekti do të rritet kapaciteti i shërbimeve të internetit deri në 8 herë më shumë se ç'është aktualisht. Alp Telekom dhe Telecom Italia Sparkle po bashkëpunojnë në rritjen e kapacitetit të fibrave optike Bari Durrës. Ky projekt ka për qëllim rritjen e kapacitetit të rrjetit kryesor, krijimin e pikave lidhëse me shtetet fqinje dhe rritjen e cilësisë së shërbimit. Sot është ditë e veçantë dhe rast i gëzueshëm për mua që të përshëndesem dhe të përgëzojmë Alp Telekomin dhe përpjekjet e tij bashkë me ortakun bashkëpronar të linjës transadriatike për rritje shumë të rëndësishme të kapaciteteve të linjës transadriatike. Ne si AKEP e kemi shtyr dhe kemi inkurajuar Alp Telekomin që të bëjë këtë kthes dhe pikërisht një akses në rrjetin ndërkombëtar është dhe një një arritje e rëndësishme që do hapi rrugën padyshim për një përmirësim të jashtëzakonshëm të shërbimit të internetit. Përmes këtij projekti parashikohet rritja e kapacitetit të fibrave optike me transmetime deri 8 herë më i lartë se kapaciteti ekzistues. Ky proces, i mbështetur edhe nga investimet e Alp Telekom në rrjetin kombëtar me fibër optike, do të mundësojë gjithashtu edhe ofrimin e shërbimeve të linjave ndërkombëtare me qira.